Një dit pas protestës në Tiran, ish kryeministri Sali Berisha ka falenderuar mbështetësit e Partisë Demokratike. Mbrëm dhan leksionet më të mira, se çfarë është opozita, është preur ndër të tjera Berisha, duke i falenderuar përzemërsisht. Kryetari i Partisë Demokratike tha se kryeministri Edi Rama duhet të mendohet mirë. Berisha u shpreh se mosbindja civile nuk do të kufizohet vetëm në Tiranë, teksa konfirmoi se mosbindja civile do të nisë edhe në Shkodër, Vlorë, por edhe në mbar vendin. Të dashur qendrëstarë dhe qendrëstare, rikujtoj edhe një herë që jemi në misionin më të rëndësishëm të jetës sonë. Zoti do bekoj gjithë ata guximtar që dje drodhen narkoshtetin. Mediat e gjithë botës dje i kanë bërë jehon të jashtëzakonshme guximit, heroizmit të opozitarëve shqiptar. Dhe nuk ka si të ndodhë ndryshe, sepse në Europë, në Shtetet Bashkuara dhe në mbarë vendet e lira, ne kemi shumë miq, mira herë, më shumë se sa mendojmë. Sepse nuk ka gjë më frymëzuese, më fisnike, se një popull që reagon ndaj tiranisë së bandave, ndaj padrejësive, që sulmon krimin, që djeg korrupsionin, që lufton për votën e lirë. Prandaj nëse shihje mram komentet e popujve europian në titujt e mediave tyre të mëdha ndërkombëtare, kishin vetëm admirim për ju. Dhe për ironi të fatit, mram, kur gjithë popujt e botës lirë, të përfaqësuar nga mediat e tyre, solidarizoheshin me opozitën shqiptare, të përulurit e zakonshëm të narkoregjimit, duke i se për ne kishin përsëri vetëm sulmet të shplara. Ata janë papagajt e zakonshëm qeverisë, që ashtu si çdo nat në studio televizive bënin opozitë në opozitës. Janë ata që deri dje thoshin se opozita është e mbaruar, nuk reagon dot, ndërsa mram thanë se opozita reagoj se është e mbaruar. Janë po ata që u mërzitën se dogjem disa kazan plerash, por nuk thanë një fjalë për vajzën e vogël që u helmua me gaz nga narkopolicia e Edi Ramës, sikur tishin narkopolicë të Asadit të Sirisë. Janë po ata që thanë dje se protestuosit dogjen babajnë artistës së njohur Juli Emiri, por kur të gjithë shqiptarët e panë në video, se narkokriminelin me uniformë, që jo vetëm i hodhi protestuosit të pafajshëm shishen me molotov me qëllim total për ta djegur të gjallë, por në një krim edhe më të shëmtuar, në vend se të shuan të zjarin që muloj protestuosin me ujë, vazhdon të shuan të zjarin e plakave të bulevardit. I pyetur gjithashtu, nëse do të ketë protesta për para spak, Berisha sulmoj edhe njerë prokurorët e posaqëm, duke i quajtur vegla të kryeministit Rama, por nuk konfirmoj nëse do të ketë protesta para institucioneve të drejtësisë.